Shohim të tjera zhvillime, sektori fason po përjeton një nga krizat më të mëdha në vend, e cila po shoqërohet me mbylljen e 10 aktiviteteve, përveç mungesës së mbështetjes financiare nga qeveria. Muajt e fundit, kjo industri po has vështirësi edhe me furnizimin me lëndë të para nga shtetet e bashkimit evropian. Efektet e krizës së pandemisë COVID-19 po reflektohen tek industria e fasonëve, pasi kontratat e porosive nga shtetet e bashkimit evropian janë reduktuar. Të dhënat e muajve të parë të vitit tregojnë se eksportet, megjithëse me një volum në rritje në total, për grupin e tekstileve dhe këpucëve kanë një rënje të ndjeshme. Sipas Instat, eksportuesit të mëdhenj në këtë sektor, të tillë si Gjermania, Spanja, Italia e Greqia, nuk po dërgojnë lëndë të parë, duke ndikuar direkt në mbylljet e nipteve apo shkurtimin e punonjësve në industrinë fasone brenda vendit. Fasonot po thellojnë rënjën e aktivitetit të tyre, ku rezulton se në janar shitjet kanë pësuar ulje me 12% dhe në shkurt me 18%. Drejtuesit e këtij biznesi janë ankuar në mënyrë periodike se nuk kanë marrë mbështetje për të mbuluar humbjet që kanë sjellë masat strikte të pandemisë, madje duke dërguar shpesh kërkesa konkrete në drejtim të qeverisë. Sipas shifrave që japin shoqatat e fasonëve në vend, janë rreth 760 ndërmarrje dhe 76.000 familje, të cilat e kanë hidhur jetën direkt me këtë industri, por së fundmi, për shkak të situatës, 70 aktivitete janë detyruar të dalin nga tregu.